Duke u kthyer 27 vjet më pas, që përshtypje patët, gjithmonë këtë përshtypje të fortë? Më duk sikur u ktheva në një vend tjetër, më duk sikur u ula në një planet tjetër. Nuk e njoha. Në krahasim me atë vend të 30 viteve më parë. Tjetër botë, më rrita në Tiranë në prill të vitit 2019, vërtet që nuk e njoha. Tirana ishte qytet europian, Tirana mund të jetë fare mirë, cili do qytet italian i jugut nga shumë pikpamje. Po si ambasador, që zgjedhja juaj apo u emëruat nga ministria? Që një koincidencë e këndshme sepse... Çfarë doni të thoni me një koincidencë të këndshme? Koincidencë e këndshme sepse kërkova unë të vija këtu në Shqipëri. Po? Sepse në cilësinë e drejtorit integrimit evropian e kisha ndjekur rrugtimin evropian të Shqipërisë dhe e kisha ndjekur edhe nga një pikpamje dypalçe. Pra, paraqita kërkesën time dhe ministria e jashtme, ministri i jashtëm atëherë ishte Moavero Milanesi, që shumë i lumtur të më dërgonte sepse për ministrin Moavero isha personi i duhur për këtë detyrë, prandaj them një koincidencë e këndshme. Doja unë, por donte edhe ministria. Per questo che c'è una felice coincidenza. Volevo io e voleva il ministero. Çfarë do të thotë ti jesh ambasador i Italisë në Shqipëri? Vend afër, vend në cilin pjesa më e madhe e njerëzve që banojnë në Bregdet flet italisht. Vend në cilin ekziston dhe një lidhje fort historike, por edhe kulturore. Çfarë do të thotë kjo për ju? Është një vend për ne i veçantë nga shumë pikpamje, na lidh një histori e përbashkët, një gjeografi e përbashkët, kultura, marrëdhënie të ngushta tregtare dhe ekonomike. Është një vend vërtet i veçantë për ne Shqipëria. Ja, vetëm për të marrë një shembull, këtë vit në 25 mars është përvjetori i 1600 i themelimit të Venecias. Po. Me kryetarin e Bashkisë së Venecias duam të zhvillojmë një sër veprimtarisht këtu. Në Shqipëri? Në Shqipëri, sepse prania e Venecias në Shqipëri është e madhe. Në veri, përgjatë brigjeve, venecianët kanë qenë këtu ndër shekuj. Ja ndoshta jo shumë i shqiptare dinë se sheshi San Marco, pas sheshit San Marco ndodhet Kale degli Albanesi. Po, e kam përshkruar këtë. Është pra ky vetëm një shembull i thjesht. Është Kale degli Albanesi, kemi pra marrëdhënie kaq të ngushta, kaq të forta, sa për ne Shqipëria është një vend i veçantë. Dhe Italia, të themi, ka qenë në qendër të vendimit për pavarësinë e Shqipërisë në 1912. Së bashku me Austro-Hungarinë, është një vend që ka qenë gjithmonë pranë Shqipërisë në këtë kuptim. Sigurisht, absolutisht. Gjithashtu është shumë interesante, sepse mbushen 30 vjet nga eksodi shqiptarëve i marsit të 1991-shit, që një eksod që vjoj për gjatë gjithë vitit, duke nisur në mars dhe për të arritur ndoshta me eksodin më të madh, atë të gushtit 1991. Regjizori im ka përgatitur disa pamje. Lutem regjia imazhet e anijeve.